Të hyrat e komunës së Ferizajt për 6 muajt e parë të vitit 2020 kanë shënuar për 50% më pak se sa periudha e njëjtë e vitit të kaluar. Kjo rënje e të hyrave po arsyetuohet me rrethonat e pandemisë, të cilat kanë ndikuar në gatishmërinë e qytetarëve për të kryer obligimet e tyre financiare. Drejtoresha për buxhet e financa Sabahat Ajeti Sadiku deklaron se kufizimet e lëvizjes dhe ndalimi i aktiviteteve kanë ndikuar që të ketë më pak të hyra. Raporti i të hyrave dhe shpenzimeve të buxhetit të komunës për 6 muajin e parë të këtij viti nuk flet edhe aq mirë, do thotë për realizimin e të hyrave, duke pasur në konsideratë që ka qenë gjendje pandemie dhe lëvizja e qytetarëve ka qenë do të thotë e koordinuar me orë ose ka qenë ndaluar në kohën kur ne kemi bërë shërbimet në komunë, kemi dhënë shërbimet komunale. Dhe si rezultati i kësaj do të thotë edhe qendra për regjistrimin e automjeteve nuk ka punuar dhe për këtë edhe kërkesa për shërbime ka qenë më e vogël dhe si rezultati gjithë kësaj ne si komunë kemi do të thotë këtë 6 muaj kemi realizuar të hyra më pak se sa 6 muajori i vitit të kaluar për 50% do të thotë më ulët. Totali i realizimit të hyrave për këtë 6 muajor është gjithsej në vlerë prej 1.300.000 euro. Të cilën vlerë po ta vëmë në krahasim me vitin e kaluar, do të thotë vitin e kaluar për të njëjtën periudhë kohore kemi pasur afër 2,5 milionë të hyra, ndërkaq për këtë vit do të thotë jemi 50% në realizim të planit dhe në realizim të hyrave më të ulta për shkak të kësaj gjendje e cila është krijuar jo vetëm tek ne, por në gjithë mbar botën. Për ndonjë strategji konkrete për të dalë nga kjo gjendje, komuna po e pret Ministrinë e Financa, por nuk ka dëshirë të rëndojë jetën e qytetarëve ferizajas. Madje edhe tani kur është kërkuar marrja e borxheve me përmbarues, por ende nuk po ndërmerren hapa të tillë për shkak të situatës me pandeminë. Por realisht, edhe pse ka qenë gjendje pandemie dhe po vazhdon të jetë ende, ne nga Ministria do thotë nuk kemi marrur asnjë konstruksion buxhetor që të falim apo të shtyjmë pagesat e obligimeve të qytetarëve. Do thotë ne kemi të planifikuar me buxhet arritjen e të hyrave vetanake si komunë dhe si rrjedhojë e kësaj ne do thotë edhe pse jemi munduar që të ndihmojmë gjithherë qytetarët, megjithatë me ligji nuk po na lejon që ne të falim borxhet apo të shtyjmë për një periudhë, po flas konkretisht për të hyrat e tatimit në pronë që realizohen. Ku e dim se edhe pse qeveria ka vendosur që tatimi në pronë, këstin e parë të tatimit në pronë ta shtyjë deri në fund të qershorit, megjithatë do t'ju bëja me dije qytetarëve që veç afati ka kaluar për pagesën e këstit të parë dhe si rrjedhojë e kësaj kamata dhe interesat kanë vazhduar do thotë të faturohen për obligimet e tyre të cilat nuk kanë arritur në kohë të paguajnë. Do thotë nuk varet nga komuna nëse do të falet tatimin në pronë apo jo, këtë e vendos qeveria e Republikës së Kosovës dhe ne si komunë jemi të obliguar që të inkasojmë të hyrat e tatimit apo të inkasojmë obligimet të cilat qytetarët i kanë ndaj komunës, konkretisht ndaj tatimit në pronë. Ditën e djeshme kemi pasur një takim me departamentin e tatimit në pronë dhe ne na është udhëzuar që të fillohet sepse me ligjin e ri dihet që ne kemi drejt të përmbarojmë obligimet dhe konkretisht na është kërkuar se ne si komuna të fillojmë të përmbarojmë të hyrat e tatimit në pronë, megjithatë ne nuk jemi do të bëjmë maksimumin që ta shtyjmë këtë çështje deri në fund që mos në këtë gjendje dhe në këtë kohë ku e dim që shumica e familjeve do të kanë mbetur e pa të hyra familjare, do të kanë mbetur në një gjendje jo të mirë ekonomike për shkak të pandemisë dhe ne nuk jemi që t'u ashtojmë dhe këtë obligim në një formë që të inkasojmë ato të hyra në mënyrë të dhunshme për tatimin në pronë. Megjithatë, konstruksionet na i sjell qeveria dhe ne do të jemi të obliguar të zbatojmë edhe pse do të mundohemi që deri në fund të shtyjmë në mënyrë që t'ju dalim në ndihmë gjithë qytetarëve të komunës së Ferizajt. Por krahas të hyrave, komuna e Ferizajt për periudhën për 6 muaj ka shpenzuar buxhetin e miratuar. Drejtoresha Ajeti Sadiku thotë se deri më tani janë shpenzuar 13 milionë euro dhe ky nivel është i kënaqshëm krahas nevojave të përditshme. Po do të gjatë kësaj periudhe edhe pse nuk kemi realizuar të hyrat në nivel të duhur, do të ne kemi punuar çdo ditë dhe se kontratat të cilat i kemi ne si komunë me operatorë të ndryshëm ekonomik kanë vazhduar të punojnë dhe ne është dashur që të paguajmë edhe obligimet e tyre. Edhe pse do të buxheti në total i vitit 2020 deri në këtë 6 muajor është shpenzuar në vlerë prej 13 milionë euro, do të ta rrumbullaksoj si vlerë totale.
apo shprehur në përqindje do të është shpenzuar në 36%, që do të thotë për këtë kohë sa kemi punuar çdo ditë ne dhe sa kemi realizuar shpenzim, do të thotë sa është shpenzuar buxheti, është në nivel të kënaqshëm duke pas parasysh edhe aprovimi i buxhetit të vitit 2020, do të thotë është bërë pak me vonesë nga qeveria e Republikës Kosovës, është aprovuar diku në muajin prill dhe ne prej janarit deri në prill do thotë kemi pasur alokimet më të vogla, do thotë kemi punuar vetëm me 1/12 e buxhetit të vitit 2019 dhe pas barazimeve dhe pas të aprovimit të buxhetit të vitit 2020, do thotë deri më tani është shpenzuar rreth 13 milion. Këtu do të theksoja që edhe pse është viti i tretë i qeverisës, do thotë përsëri edhe pse operatorët kanë punuar vazhdimisht, mirë po telashet dhe problemet të cilat na kanë sjellur kontratat kolektive për punëtorët e arsimit, do të thotë që komunat kanë mbetur në obligim pa i paguar, do të thotë ato të cilat kushtet të cilat ju takojnë përmes kontratës kolektive punëtorëve të arsimit na ka shkaktuar telashe do të thotë në buxhetin e vitit 2020. Si rrjedhoi e kësaj do të thotë projekte të cilat janë përfunduar nga operatorët ekonomik kanë mbetur pa mjete dhe ne përsëri kemi hasur në përmbarime. Edhe pse vendimi nga qeveria ka qenë që mos të ketë përmbarime derisa të stabilizohet në një mas të mjaftueshme gjendja. Megjithatë, ne kemi pasur përsëri kërkesa për përmbarime nga operatorët ndaj komunës, dhe si rrjedhoi e kësaj tani vetë se janë duke pritur afër mbi 500.000 euro që të inkasohen normalisht nga të gjitha ata të cilët i kanë përfunduar punët e tyre dhe ne nuk kemi mundur të paguajmë faturat me kohë. Drejtoria për Buxhet e Financa u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve Ferizajas që kanë mundësi për të kryer obligimet e tyre sepse aktualisht nuk ka ndonjë iniciativë për falje të borxheve dhe se një procedurë e tillë duhet aprovohet nga organet qendrore.